Нас идёшь на... Светлана Кижалёна, большой перфон. Чадай своя мечта. Shqipjash në gjumë, sepse tani kemi një rubrik shumë interesante që është ekskluzive për Shqipja Hysenaj, që është nëse zjohesh me. Dhe Shqipja duhet bëj një koment për se cili nga personajet që ne kemi zjedhur. Mbulo njerës. Se naftohafem vezët. Tani, nëse zjohesh me. Dhe ti më jep komentin. Me. Po që punë këti o Bertu, ti e në Kosovë? Iku njerë që s'ka shansi. Nëse zjohesh me? O, Arbri. Arbri në kam shok. Nuk... Nuk zjohesh me Arbri? Nuk zjohesh me Arbri. Ta, ma shme... Vete mund t'fle me Arbri. A, okej. Po... Qo që dë gjuham që kanë fjetur këshu? Nëse zjohesh me? O, bo, bo... Nuk është e rezikshëm. Mund të zjohem. Okej. Nëse zjohesh me? O, bo, bo... S'kam nevoj për tatuazhe. Edhe për sy që bëjnë gjasme, sigura me serios. Thjesht bret koc. O, bo, bo... Nëse zjohesh me? O, me këtë... Ky bën sikur. E, bën fard. Nëse zjohesh me? Edhe Arjori e kam shok, është djali mirë. Në falëse. Por, jo, duke qënë se ka qënë shoku i konkurentës time. Okej, asë me këtë nuk zjohesh. Jo, nuk zjohesh. Nëse zjohesh me? Kush është kjoj, më nuk e një parë. Qyë që asëm trej me ndryqë. Që i zoti ma. Nëse zjohesh me? O, bo, bo, lek të mija do t'i thore. Okej, nëse zjohesh me? Nuk zjohem e ty. Nuk. Jo. Jo, direkt, okej. Nëse zjohesh me? Ma ka prish që këqefin në fond të farë. Dhe që nëse ka bërë një koment pak kotë. Por që është djali mirë, shok. Zjohesh apo nuk zjohesh? Nuk zjohesh, normalisht nuk zjohesh. Edhe ky është... Nëse zjohesh me? Nëse zjohesh me? Këtë ma gishelë në pëllëtyrë për fund. Qa dhe i thua e më gjesë? Mund të bëllim një bashkë punim bashkë? Në bazimit. Po pëse e vura e këtë? Pëse e vura? E, pëse e vura? Êshtë simpatikë. Kam për tifo për Noizin që kur ka qënë... Në fërgjimet e ti dhe unë kam qënë një fëmijë. Je, Noiz! Ja, dhe do ishe zgjuar. Ma le mua. Oke. Nëse... Shok në gusht, ta kuptonë. Quni gjajës. Nëse zgjohesh me. Ma iq, ma iq! Ta iq? Okej. Nëse zgjohesh me? S'kam... Kam asë një gjë, jo nuk... Nuk e njof. Nuk e nje? Êshtë simpatik, mund t'a pia një kafe dhe... Dhe pi një kafe... Një date? Po... Do me thënë... Pastaj flasim nëse zgjohemi. Mund t'a më ngjesim bashk. Okej. Mund t'a më ngjesim bashk. Jo, jo, mos. Jo, jo. Ok. Nëse zjohesh me... Mos, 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 mos. Zjohesh apo nuk zjohesh? Mund të zjohem e Beratin, po thjesht të fletet të zjohem, kaq. A zjet tjetër? A zjet tjetër, maskën, a zjet tjetër, pse qa dojet e? Që në fillim dojet i me gjëra. Jo, jo, them rastisit disi ashu. Qa thot kjo, ma? Qa thot kjo? Qa thot kjo? Këthej për gjigja? Që në gjithi ne? Nëse zjohesh me, e këta e kam shokun që ta dishti. Pate një debat herë në fundit, që e takova. Nuk ka fol mirë, pa. Nuk ka fol mirë, po dhe pres falje publika.
Nga Marisi? Nga gjithë, jo vetëm nga Marisi, po. Nga kjo që se ke prit? Thua ti që mua duhet të më kërkoj të gjithë fajë, po bise ti e shumë i drejt. Ha? Ora, i është i drejt, po. E ka bërë Ferrari, ne që jemi drejt tjerët. A bërë Ferrari, edhe të duham ne, të ja kalem, së ne ja kalem. Beba, me Marisin? Dhe të ja kalem, dhe jo. No? Jo. Ok, shyshë. Nëse zjo është me? Është qunë i mirë. Nja sugjerojnë ndë një vajzë të qetë, të urtë. Tamam. Për shpi? Po. Good. 100% për shpi. Është djallë shumë i mirë. Ok. Nuk kam pasur marrëdhënie mirë në fillim, po. Nëse zgjohesh me... Shabona. Mi me si u bdive. Edhe njerë? Mi me si u bdive. Nuk e këtë. Ja. Ja. Nuk betla. Ja. E kish. Dhe, për në fund... Nëse zgjohesh me... Manu, dali i gjë se ka që në fillim të emisionit që ma ka nejsh menjen ma të, ja. Nëse zgjohesh me, do bëjmë bashkë punimin bashkë. Okej, u vendos, ajo e zgjodhi se me kë mund të zgjohet. Dhe je dhe tipi drejt, jo për gjë, se gjithë këta nuk e di si të krasova me këta. Ke drejt, ke drejt. Nëse është dali mirë shumë. Po. Falenderoj shumë që erdhën në emision. Faleminderit. Ne do të shihemi të mërkurën tjetër në orën 21. Haçi. Ju faleminderit dhe shihemi javën tjetër. Fal, fal për zotin, fal për zotin, fal. Fal, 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 fal. Çfarë do të thotë kjo ditë? Unë e shtypa. Shtypa dhe ti. Butonin e kuq këtu poshtë, se mos u kish kuptuat.